E krahasoj foton e ti me foton e të fejuarit, mirë po e vetmja shpresë më kam bet që nëse ish kanë dashuri, ndoshta mu kishte kujtuar ndonjëherë gjatë këtyre 5 viteve. Përshëndetje faqja histori të jetës. Jam një fan se e kësaj faqe dhe e përcjell çdo ditë postimet tuaja. Deshta me shkrujt historinë time ose me mirë të themi brengën time e cila po më lëndon pak nga pak. Para 5 vite njofta një djalë, më pëlqej shumë dhe fillova të ndjej për të mirë, po ai më mashtroi dhe me gënjeshtra të tij më maltretoi shumë dhe më bëri të vuaj. Krejt kjo zgjati dikur rreth një vit, ku gjatë këtij viti mora shumë ofendime dhe poshtrime të mëdha nga ai. E kalova gjithë këtë vuajtje me mundim të madh dhe takova një djalë të ri në të cilin u dashurova dhe kaluam shumë mirë së bashku. Pas një kohe u fejuam. Deri vone ka qenë gjithçka perfekte, kem kalu shumë mirë, më don shumë dhe ka respekt të madh për mua, thjesht ai është njeriu më i mirë që kam njohur deri tani. Mirë po pas 5 vitesh rastësisht takova në rrugë ishte dashurin që e kisha atëherë. Deri atë ditë besoni që as që mu ka kujtu emri i tij ndajherë, as që kam mendu për të, as ku është, as çka ban. Mirë po prej asaj dite disi më janë kthyer ndjenat që i kam pasur për të, dhe kohe pas kohe më kujtohet e ndina shumë keq para të fejuarit, sepse ai s'ka dijeni për këtë çështje. Ju lutem më ndihmoni me tregoni a është kjo një dashuri për të, apo vetëm më është fiksuar pas kaq shumë kohësh. Pasi që deri atë ditë që e takova në rrugë, as që mu ka kujtu ndonjëherë. Pas 5 vitesh mu kujtu që ekziston, s'kam mendu për të kur gjatë këtyre viteve. Stip se po më ndodh kështu. E krahasoj foton e ti me foton e të fejuarit, mirë po e vetmja shpresë më kam bet që nëse ish kanë dashuri, ndoshta mu kishte kujtuar ndonjëherë gjatë këtyre 5 viteve.